Ai prej mua është në fakt i thotë, hajde me ligjin e ri. Po me ligjin e ri, çfarë fituan ata tani me ligjin e ri? Që në këtë pikë nuk se kanë fituar gjë dhe nuk kanë ai marrëveshje. Jo, ndaj theme, vetëm gjë që kanë fituar dhe njëherë unë nuk diskutoj marrëveshjen. E vetmja gjë që kanë fituar ata është që faktorizohet Sali Berisha politik. Jo, si realitet Sali Berisha me Longrata. Kur deri dia Edi Rama dilte dhe thoshte nuk e njoh Longratën. Dhe gjithë debati dhe betejë që ka përfshirë opozitën sot është për faktin sepse kemi një realitet që na ndodhi pas 2021-shit. U shpall Sali Berisha Longrata. Lul Basha mori vendimin për ta pezulluar, siç ka thënë me kërkesën që më bën faktori ndërkombëtar, që për mendimin tim Sali Berisha si figurë politike duhet të largohej nga politika që në 2013 nda dorëqen e tjerë, një minutë. Dhe Sali Berisha problemin e tij personal e ktheu brenda Partisë Demokratike dhe çau opozitën dhe ka bërë opozitën e ka çuar në këtë derëxhe sot dhe kërkon vetëm ta sundoj ai. Pra, duke i sulmuar anët e muar, fyer, rrafur, të gjithë ata të cilët i ka kundërshtar. Dhe në momentin që ata i bashkojnë tufës tij, ata harrojnë çdo sharje, çdo anatemim, çdo çfarë themu, epitet që i vendoste atyre dhe këta janë sot interlokutorët. Pra janë ata njerëz të cilët kanë shkuar edhe njëherë, disi më ngjajnë ata. Ata më ngjajnë si pretendentët që ishin në oborin e Penelopës. Dhe ku prisnin që Penelopa të mbaronte endjen e qylymit, e bënde ditën e Prishtenatën dhe zgjasë në kohë endjen e qylymit. Kështu a bënde Sali Berisha këtyre pretendentëve, se këta janë bashkuar të gjithë këta që urrenin njëri tjetrin te PD-ja. Po të bashkuar tashmë. Po pritni një minutë. A bashkan qenë ata, mos kimë rak. Ata janë bashkuar aty, janë presin e madje krijuar marrëveshje me majoritetin. Pra, një minutë. Nuk e bënin ata marrëveshjen. Marrëveshjen ata thjesht janë lajmëtarët, marrin vën poshtë shtëpisë së Saliut, se Lars Sugjit. Sugjibardi është krijuar grupit parlamentar, ka drejtën për të bërë negocion. Më lejo pak. Më lejo të ta them të vërtetën. Ju atë që mendon ti, atë që dua unë. Se ndaj më ke thirë këtu. Zoti Beko, ju po flisni për kontradiktat që kanë pasur deputetët me njëri tjetrin. Ne i dimë të gjitha këto. Jo, ne i dimë të gjitha këto. Dhe njëherë, për strategjinë që ka Sali Berisha për ta... Faktit kryer që ata janë bashkuar, kanë bërë një protest, kanë një aksion muzitare. Tjetër gjë themi, tjetër gjë themi ju. Unë jam duke thënë, deklaratat dhe akuzat ne i dimë. Dhe unë nuk flas për ju, unë flas për dalimi tek zhvillimet e fundit dhe të kuptojmë se çfarë po ndodh. Ajo që po ndodh është kjo. Ajo që po ndodh është kjo. Klasa e vjetër politike po konsolidohet, dhe por nuk lejon asnjë hapësirë për askënd tjetër dhe duan që gjithë hapësirën politike ta zotrojnë vetëm dy figura. Sepse është klasa e vjetër se është Sali Berisha është në arrest shtëpie. Po pra, Sali Berisha që është në arrest shtëpie, i cili është kryetari i partisë, kanë bërë zoti Çuçi me zotin Bardhi. Po pra, po është Rama, është Rama dhe Sali Berisha. Gaz Bardhi aty ku është shkuar, e tha vetëm Sali Berisha më në ballkonin sipër. Që ishin propozimet e mia në Ismaime, e pranoi ai. Dhe Gaz Bardhi aty ka shkruar është nën kryetari partisë, ka shkruar është nën kryetari i lëvizjes Sali Berishës.